për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News, jemi drejt për së drejti në këtë transmetim të parë të ditës së sotme, me emisionin e përditshëm Ora juaj edhe për sot është e premte, data 25 maj 2018. Ashtu siç do ditë, ne do të qëndrojmë deri në orën 8 për të përcjellë tek ju titujt e gazetave, telefonatat, bashkëbisedimet, shqetësimet e qytetarëve në 04-234-4720 dhe 069-670-2024. Jemi në digital, mund të ndiqni të gjithë në kanalin 24 dhe në valët e radios 96.7 MHz. Për të ndalë fillimisht gazeta Koha Jon dhe titujt kryesor në faqet e parë. Për protest apo për ndeshje. Kryeministri Meloni ka lajmëruar se do t'i vendosë një monitor para kryeministrisë Lulzim Bashës për të parë finalen Real Madrid-Liverpool. Liderët e opozitës duhet të jenë të qartë për nesër. E ftojnë popullin për të protestuar apo për të rrëzuar qeverinë e krimit. Do të ketë skenar ku flasin liderët dhe populli, duart roket apo populli shfrymëllefin antiqeveritar. E liderët politik rrin në ballë të tyre. Në faqen 3 lexoni këtë shkrim. Edi Rama, vëllai i ministrit, nuk është në përgjim. Partia Demokratike po tallet me qytetarët, shkrim në faqen 2. Kryemadhi, populli e di vetë të shtunën se në çdo boj me qeverinë, në faqen 5. Homazhi, Lamtumir Kolec Topalli, akademiku i shquar dhe mësuesi i popullit, në faqen 13. Intervisti ishtë në mbrojtësi Dritan Smiley, gati të vesh sërish këpucët për të ndihmuar vllazni, në faqen 23. Kryebashkiaku Rion Veliaj, opozitës, mjaft e sabotuat integrimin, në faqen 12. Dhe shkrimi për mbyllës, integrimi presidenti Meta hapja e negociatave nga Bashkimi Evropian do të nisë reformat në Shqipëri, shkrimi për mbyllës i lexoni në faqen 24. Dalemi tek e përditshmja gazeta shqiptare, maskat grabisin prokurorin e Durrësit, ja çfarë morën nga dosja e Adriatic Lallës te pronat e Gjirit e Lalzit, dosjet që po hetoheshin, kush është prokurori që ju krev zyra. Alibej po zhdukim provat e krimit të Xhafajt. Brenda majit, organi hetimor është vjedhur dy herë, mungojnë edhe filmimet e kamerave. Është ky brashkrimi kryesor, plot e gjeni në faqen 6 të gazetës shqiptare për botimin e sotëm. Tensione në kuvend nga blokimi i kamerës deri te mos u afro pallosh, detajet për protestën. Basha thirrje socialistëve për pjesëmarrje, kryemadhi. Nuk kam më shpresë, opozita së voton rezolutën për rekomandimin e Komisionit Europian. Djenë dojgjevele nga Ida Cama, Balkani koridori ri, transit për refugjatët, në faqen 21. Opinioni ditës nga Ilir Kalemaj, ata më besojnë budalend e gjorë. I dërguari Merkelit, presidenti Meta, han, çelja e negociatave në qershor, qasje e mirë për Shqipërinë, në faqen 5. Lista e treta, Luizni, 2000 pronarët nga gjithë Shqipëria, që marrin 2 miliard lek për kompensimi, në faqen 12. E 14, diplomat non grata, Rusia ndalon zyrtarët të kalojnë pushimet në Shqipërinë, ndryshe do i pushoj nga puna, në faqen 15. Formulari tip pronarë të vlorë, ATP merë në shqyrtim 2400 dosje. Lista e dytë me përfituesit në qark në faqen 18 dhe 19. Regulloria, lotaria amerikane, kush mund të penalizohet, ekspertët si të veproni me dëftesat e para vitit 1990, është ky shkrimi për mbyllës i gazetës shqiptare për botimin e kësaj ditet premte. Ndërkohë do të ndalemi në vijim tek gazeta Shekulli për të parë edhe aty titujt kryesor. Vidhen dosjet e prokurorisë, dyshime për bashkëpunëtorë të brendshëm. Thyhet prokuroria e Durrësit, rëmbehen kompjuter, dosje dhe truri i serverit, nisin hetimet. Grabicit përdorën karta me chip të personelit, dy javë më parë u vodhe dhe posta e prokurorisë, të faqen 13 e lexoni këtë shkrim kryesor. Vettingu 56% e prokurorëve mashtruan me deklarimet e pasurive, studimi mbi deklaratat e pasurisë 313 prokurorëve nuk justifikohen rreth 1.3 miliard lek. Njerëzit e akuzës ndajnë bindjen, ndajnë jashtë sistemit bankar, rreth 16% aseteve në kursime dhe dhurata kesh, në faqen 6 dhe 7.
Bojkoti i PDLS-i nuk votojnë rezolutën për negociatat, Rama prek në sedër PD-n, duke i kujtuar se PS-ja votoi pro kur ishte në opozit. Kuvendi voton rezolutën për ndarësimin në BE, opozita braktis punimet në faqen 4 dhe 5. Shekulli Shëndet, Ina Shehaj, këmba diabetike, rëndësia e vetë kontrolit, Alban Malaj, varicet e këmbëve, parandalimi dhe trajtimi kirurgjikal, dhimbje të shpinës, shkaqet dhe trajtimi. Nga faqe 14 deri në faqe 17, lexoni këtë shkrim në faqen në gazetën Shekulli. Opinion nga Koço Kokdhima, ku po shkojmë në faqen 9? Koment nga Admir Malaj, nëse ke lindur ndërmjet viteve 75-85, me shumë gjasa e ke ngrënë në faqen 9. Intervista Johannes Ndisi, krimi po e zvoglon vëmendjen e BE-s nga setet që vendi në faqen 10. Në Gjermani, shqiptari të rëndit në gjukatën në Bonn e vrava gruan se i gjeta mesaje nga i dashuri në faqen 13. Koncensioni, aeroporti Rinasit, 21 milion euro fitim në 2017, sa gjysma e të ardhurave në faqen 7. Akademiku shuhet Kolec Topalli, Omari, puna, pasioni ti. Kolegët tregojnë kontributin në fushën e gjusis, fjallori etimologjik është një ndër botimet e ti më të vyra, shkrimi vjen i plot në faqen 18 dhe 19 gazetës Shekulli. Përfundojmë me këtë të përditshme, të ndalemi te tema me shkrimin kryesor për sot, protesta e së shtunës. Lulzim Basha paralajmëron revolucionin francez në faqen 4 dhe 5. Mbastisja e paprecedente prokurorisë së Durrësit ndyshohet se u krye nga krimi organizuar në faqen 13. Investigimi testi i pasurisë rrezon 56% të prokurorëve në Shqipëri nuk justifikojnë rreth 1.3 miliard lek në faqen 67. Skandali Cambridge Analytica edhe në Shqipëri u krijuan faqe ku sulmoheshin muslimanët Rama, Papa dhe Adem Jashari në faqen 7. Rëfimi i shqiptares, nën e tre fëmijëve, dëbuar dhunshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në faqen 10 dhe 11. Rusia kërcënon administratën mos shkoni për pushime në Shqipëri në faqen 10. Në dorë të Babales nga merobaze në faqen 8. Lulë, revolucioni bëhet me Voltaire, jo me variant Tenardieje, nga Shpëtim Nazarko në faqen 8 dhe 9. Mbyllet tenderi i protestuesve në faqen 9 nga Artura Jazi. Dhe shkrimi për mbyllës për 200.000 euro. Babale shet gjithë pëdon nga Bedri Islami në faqen 9. Esi për radhës, Gazeta Dita, jakat e bardha, flet personi që 12 vjetë më parë, denoncoi skandalin në rrugës së Rëshen Kukës, kush është faktori kryesor që po investon në mënyrë të kamufluar agresivitetin e sotëm të opozitës, pse Shqipëria ballafaqohet sot në front të gjerë me agresionin më të rrezikshëm në 25 vitet e fundit. Kush po aktivizon strukturën kriminale të jakave të bardha të investuara në politikë, në sistemin e drejtësisë e posaçërisht në media? Si po vepron infrastruktura e kudo ndodhur e shërbimeve, përse gjithë potenciali antishqiptar investuar në Shqipëri u aktivizua pikërisht në prag të konkludimit të hapjes së negociatave. Në faqen 2 dhe 3 e lexoni këtë shkrim kryesor gazetën Dita. Grabitja 2, cilat janë dosjet e bujshme që u vodhën në zyrat e prokurorisë. Mojkom Zeqo, brenda mitit dhe realitetit nga Fatmir Minguli në faqen 14, si do funksionojnë në ndjeqarja në kohë të pjeshme në faqen 18. Risia testi, si mund të riparohen për 10 minuta gropat e rrugëve tona, në zgjidhje e problemit në faqen 12. Vajgjet, ai është i bindur se po fletë shumë mirë, por është i pështirë nga Arbenduka në faqen 6. Basha me dilemën e Babales, ta shpall hero apo të shitur nga merobaze në faqen 7. Kultur, vajzat e mjegullës të Namik Dokles, në një kohë të mjegullt nga Bedri Islami në faqen 16 e lexonit plot të shkrim për bëllës të gazetës
dita për botimin e sotëm. Ndërkohë do zhvendosemi te e përditshmja MAPO, titulli kryesor për sot, vëllai i ministrit, hetim pasuror për Agron Xhafajn, zëri Babales. Shkon në laboratorët e huaj, Prokuroria e Krimeve të Rënda nis hetimet për pastrimin të produkteve të veprës penale dhe trafikim të lëndëve narkotike për Agron Xhafajn, vëllain e ministrit të brendshëm. Audio përgjimi mes bisedës së dyshuar mes Albert Veliut, Babales dhe Xhafajt dërgohet në një laborator të huaj. Çfarë po ndodh me dosjen që po trazon vendin dhe disa dyshime mbi mënyrën e hetimit të plotë lexoni në faqen 5. Grabitja grupi i kriminal nxjerr jashtë loje prokurorinë e Durrësit, grabitësit pa identifikuar kanë hyrë gjatë natës në institucion dhe kanë dëmtuar serverat dhe sistemet elektronike. PD nuk ka si të ndodhë ndryshe kur provat e vërteta hetimore përbohen nga banditët më në zemër të prokurorisë dhe kur kryeministri servir prokurorisë si prova ato që prodhon vetë në mes të natës. Në faqen 5 e lezonit flotë. Autori fjalorit Bota Akademike humbi Kolec Topallin, emblem e Shqipes, në faqen 13. U e tha lumni Festival 2018, Ariola Limani e BB në New York dhe Fadion Shehu i VIP Sport, fituesit e çmimeve. Suplement ma po shëndet bonusi mjekët që lanë Europën për të punuar në Shqipëri në faqen 9. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj, a mundet që opozita të blokoj negociatat në faqen 7. Reziku çfarë po konsumoj, Maku u blokon 53.1 ton mish me salmonel në faqen 5. Koment nga Pëllum Karameta, platforma digitale School Me në shërbim të kurikulës së re. Strehim social në një ligj që përjashton të varfrit, koment nga Gentian Kaprata në faqen 7 e lexoni këtë shkrim përmbyllës. Ecim ndërkohë me të radhës, gazeta Telegraf vjen me titullin kryesor për sot, 130 ton mish importi me salmonel zbarkon në Shqipëri, kontener me mish me origjinë nga Brazili dhe të destinuar për tregun shqiptar bllokohen në port pas analizave të cilat rezultuan se ishin me salmonel. Nga janari deri më sot, nga 178 ngarkesa me mish deri, mish gjedhje, mish pule, 1300 ton prej tyre dolën të kontaminuara. Shenjat e salmonelës, rreziku për fëmijët dhe alarmi për vezët në faqen 6. Skënderbej sheshi që mban historinë e një shteti. Rëfimi i fundit i Kolevicës i umënjanua busti i Mehmetit kur inaugurua muzeu historik, fatura e Ramizit për Manushin, zvendësimi i Stalinit me Skënderbeun dhe pse qendra nuk ka vlerë për tre arteriet kryesore. Në faqen 14 dhe 15 e lexoni këtë shkrim kryesor. Delegacioni OSB-s, ministri Bushati takohet me presidentin Cereteli dhe sekretarin e përgjithshëm Roberto Montella në faqen 5. Thellohet kriza politike, opozita jo negociata me qeverinë e Drogës, pozita zhurmës së Kënetës ju bashkuan edhe mediat e huaja në faqen 4. Koncesioni me pronar offshore, çmimet e larta të aeroportit të Rinasit i sjellin kompanisë 27 miliard lek në vit ose 47% fitime në faqen 8. Vidhen dosjet dhe zhduken provat. Shteti gjunjëzohet para krimit pas aratisjes nga gjykata, i shpartallojnë edhe institucionin e hetimit, ja cila dosje mund të jenë grabitur nga Prokuroria e Durrës. Ekonomi dhe sociale, rimbursimi të VSH-s rrezikon planin e të ardhurave. AKEP kryqëzojnë alishverishet e kompanive celulare, reforma korruptive partijake tek sigurimet shëndetësore në faqen 8 dhe 9 një lezoni këto shkrime. Aktualitet, Pascal Milo, ambasadorët që bëjnë ligjin në Tiran, Vladimir Bishga, misteri i vendvarimit të Skënderbeut, e Lush Susaj, revolta e Qafbarit dhe plumbat e mesnatës në faqen 3 dhe 17. Opinion dhe koment nga Naim
nga Alfred Frashëri, sot 172 vjetori lindjes së Naim Frashërit, në faqen 16, e lexoni të plot. Rilindja e sheshëve dhe kujtesa historike nga Gzim Zilja në faqen 11. Ecim tek 55-a, Basha, qeveria penges për në Bashkimin e Evropian të bashkohemi në protest, është ky shkrimi kryesor. Po këtë Arta Markun, kur do të agrabisni? Protesta 26 majit dhe sfidat aktuale të PD-s nga Martin Dedaj. Arsimi ka mbetur vrimë e fundit e kavallit nga Ilirian Demiri, edhe ky shkrim. Alibe, grabitje e Aratisje, shtedi i kapur nga krimi, protestojmë për të ardhmen. Ndajt nga jetë akademiku Koles Topalli, mësuesi i popullit. Rama i shpallë luftë zërit Amerikës, tabaku, mos dëgjoni zhurmën e kënetave politike të Ramës, ja faktet se po gënjen. Vasili, sulmi Ramës në zërit Amerikës, kryeministri u çmend. Kryemadhi dështunën, u dheheqin qytetarët të përmbysin çdo segment kriminal. 1924, Kongresi Jugoslav i përmetit nga Kastrio Dervishi në rubrikën e dosjerit, përfundoj me 55, ndalemi te integrimi. 26 maj, dita e qytetarëve, kryemadhi, shqiptarët në të thonë fjallën e tyre kundër Ramës dhe politikës së krimit, kryetari e LSI-s, të shtunën të gjithë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, t'i tregoj me di Ramës se i themi jo politikës së ti të varfërimit që ka instaluar udhëheqësit e protestës janë qytetarët. Është ky brashkrimi kryesor që lexohet i plot në faqen 3. Majoranca nuk respekton asnjë procedurë dhe rregullore për miratimin e rezolutës për integrimin. Petrit Vasili, projekt rezoluta e rilindjes, azgjësoi Këshillin Kombëtar të Integrimit. Klajda Gjosha, qeveria po luan me integrimin, Rama pengesa për negociatat në faqen 2. Intervista e deputetit Televizie Socialiste për Integrim, Brahim Lari, protesta e qytetarëve kundër kryeministrit që mbolli varfëri dhe krim në faqen 6. Rinia e Bashkuar në 26 maj, Florida Kërpaçi, Rama duhet të ikë dhe të mos kthehet, i ka bërë dëm të parikuperueshëm vendit në faqen 7. Lidhjet me krimin dhe drogun, Edmond Panariti, kjo qeveri po mundohet të fshehë skandalet që po shkërmoqin sistemin në faqen 8. Analiza e deputetit të LSI-s për Barim Spahiu, pse vizioni i qeverisë është larg modelit ekonomik për zhvillim afatgjatë. Pas shkarkimit për inceleratorët, Rama sulmon zërin Amerikës, për të është kënet dhe kazan çdo burim i së vërtetës në faqen 9. Në rubrikën e komentit nga Prenda Sejdia, gratë dhe vajzat bashkë në 26 maj kundër së keqes. Të shtunën të gjithë protest për Shqipërinë nga Elda Balabani në faqen 10. Esim e të radhë Sport Express, fest pa fund, Skënderbeu e gdhin me këngë dhe alkol, drejtues e lojtarë, por edhe shumë luftuar kanë kapur mëngjesin me sëbirave dhe këngëve nga Shkëmbi Roshi, deri tek Ahmadaj, shumë miq në festën e korçarve në faqen 2 dhe 3. Tensioni në Shkodër mjafton një ndjes. Ndështimi kolosal i Vllaznis mbetet çështje dite, klubi del me deklarat ku kërkon ndjes dhe premton ringritje, por diçka e tillë vetëm sa acaron tifozët, privatizimi i pamundur me borxhin aktual. Tare në Shqipëri nuk luhet futboll në muajt e fundit. Drejtori sportiv i Lazios flet për karrierën e tij italiane dhe për futbollin shqiptar. Fatkeqësia që më mban larg futbollit shqiptar është mentaliteti dhe imazhi i keq i tij. Shumë ndeshje vendosen në tavolin. Është ky pra qëndrimi i Iglitarës. Superliga, flamurtari nis merkaton, Bushiç jep lam të mirën dhe Zhufo mbyll aventurën vlonjatë. Revolucion dhe Partizani, Trashi vion me të kusht, Mbatha i pari që largohet në faqen 5. Ndeshje pa tifoz Kamza dështoi skenari, nuk na duan në Superligë në faqen 9. Tirana, parata UEFA-s, Bardhe Blut nuk kanë apeluar në kas, në faqen 11. Mercato, Hysajn e duan të gjithë, edhe Atletico e Madridit interesohet. Inter, Spalletti kundër Icardit, nuk flas me gratë e lojtarëve në faqen 18. Kjo shkrim për mbyllësi Sport Express. Ecim me radhës dhe fundit, Gazeta Gol, Superliga në shifra, flamurtari rekordmen
i barazimeve me golashënuesin më të mirë të kampionatit në përbërje. Skënderbeu rezulton dhe sulmi më i mirë, ndërkohë që javët e fundit rezultuan fatale për fituar dhe statusin e mbrojtjes më të mirë. Vllaznia reagon 24 orë pas rrëzimit në kategorinë e parë në faqen 2. Konkursi Arena Kombëtare Hungarën Superkupën e merr stadiumi i Portos. Portieri kuqezi Strakosha në formacionin e talenteve lë jashtë Donnarumën në faqen 2. Delegacioni Shëbaja, Kanadaja e Meksika kërkojnë votën e Dukës për botërorin 2026 në faqen 2. Iniesta prezantohet në Japoni, një sfidë re në karrierën time. Arritja në Japoni e legjendës së Barçës ishte parashikuar nga mediat ndërkombëtare. Disa javë më parë ishte ky shkrim i përmbyllës i gazetës sportishme sportive Gol. Mirë, kemi mbritur në fund kësaj pjese të parë, përcollëm titujt e gazetave që kishin mbërritur në redaksin tonë dhe tashmë do t'i lëmë hapësirë dhe radhë qytetarëve të cilët duan të na bashkohen në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne në 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Mirë mëngjes, telefonata e parë. Mirë mëngjes. Mirë se erdhe, zotri. Si u gëvinit, Skodi? Mirë. Me respektin ma të madhe, ju si televizion. Faleminderit. Por unë kam gjetë edhe herë një shqetësim. Që shqetësime kena sa dush, nes mos e pyjt, po ne jemi punojtë siguritit. Tona kanë vënë një detyrë Akademia e Policisë Zauk për trajnim. Po njëri që... Më falë. Po, po e di, e di. Njëri certifikim. Tani, ne në certifiku një herë, e kam thonë edhe herën e parë. Nga një drejtor policie i cili është trajnuar edhe në Amerikë, certifikuar edhe në Amerikë. Unë duhet të them Ministri Trendit. Nuk do të ta njohim atë diplomën që e ke marrë ti kur ke marrë shkollën, dhe shko e vazhdo shkollën prapë të banu Ministri Rendi. Po pra. Në të kundër, këta lepën a vjedhin leket në gjepë, 250.000 lek në e kërkojnë me një herë, në dorë. Në e kërkojnë me një herë, në dorë. Që të certifikohëm kur unë jam certifiku një herë? Mu mund të bëj rinovim, e këm bëj rinovimin. Kjo një vjedhje e hapur, kur s'po lën nga problemin, kur s'po lën limon. Ne për ngrem zërin, pos nga e gjithë ditën, s'po na pyt njeri. Nuk e di si t'ja bëjmë, unë desha në përmes ekranit tu, si drejtare, tamam, drejtare për t'i rezedili, me në ngritë të problemin zotri. Pse me në vjedhë së lekë, se që unë e qytë e vjedhur. Nuk e di, jam kuptoj. Ju kuptoj, për në duhet dhe bashkëpunimi juaj, nuk e di sa gati jeni ju që dini numër kontakti dhe t'ju marim pas emisionit. Unë pëta them, unë kanë kërku ditën e martë. O do i bish 250.000 lek, ose do të ta digë më certifikat që kërë, do të ngelesh pa punë. Unë 250.000 lek marë, veti 5 jam, 4 rogë kam. Unë jam shumë i gachëm. Po? Jam shumë i gachëm, unë jam në punë tani dhe e lej punë në orën 3 gjysëm. Në gjom, ju flisni këtu nga Tirana? Po, Tirana flasë. Okej, në gjom, okej, kuptoj, mos e bëllit telefonin, pa tjetë që ne nuk e bëjmë publik, sigurisht. Mos e bëllit telefonin dhe linë... Po, dakord. Po mirë, pra mirë, dakord, sepse ne po na kupton. Mirë, mos e bëni ndërkohë telefonin dhe lini numër kontakti tek vajza që kontaktuat më herët. Lini numrin tuaj, t'ju marrin gazetarët pas emisionit. Faleminderit shumë. Gjithë mirat. Mi presin telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni, ajni mirë? Mirë. A ka mundësi të pes? Val. A ka dikush në shoqërin shqiptare në cilat të pyesi politikën shqiptare kur është bërë inventari i pasurisë kombëtare në Shqipëri dhe pse nuk bëhet? Një, e dyta, kushti ekonomik përcakton qenien shoqërore, por ky kushti ekonomik në Shqipëri nuk është kërkuar nga asnjë politikan, të cilët politikanët janë të gjithë të prirur vetëm për të gërbitur pasurinë kombëtare të shqiptarëve. Dhe këtë pasuri nuk e kanë lidhur ato që janë sot 30 vjeç e 25 vjeç, por e kanë lidhur ato politikanë të cilët kanë 60 vjet që jetojnë në të Shqipëri dhe din se si i kanë shitur e si i kanë grabitur. Kur do vi kova
që kjo pasuri që e vogë, mas 9 vjetës, të bëhet inventari dhe ti merret pasuria e popullit dhe ti jepet popullit, dhe atere do të vehet me vend drejtësia shqiptare. Ndryshe, në Shqipëri do të vazhdoj kanibalizmi i cili e ka klaposur vendin ton në mënyrë sketere. Ja, doptoj. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë për telefonatën, të uroj një ditë mbarë dhe fundjavë të mbarë, po ashtu, mi presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Do të jam në vëmendje ditën e djeshme. Gjëja më e turpshme që është në këtë vend, vjedhja e prokurorisë të qëtë. Kjo të regon që në Shqipëri në të gjitha institucionet qëtërore i ka kapur bandat kriminale, edhe nuk diskutohet që nuk është protestat që pengën negociatat, po janë këto grupet kriminale që drejtojnë edhe shtetin shqiptar, ku ka bova kim bot të vjedhet një prokurori dhe të vjedhet truri i prokuroris ashtu si që bot para 5 vjetve me zotin Braho që shkohën atje e vodhen sevrin e patineve. A shikoni pra se kush e prishka imazhin e Shqipëris, protesta e prishka, apo këto veprimet. A dhe këtë dhe edhe vetë ministrin të ruar i mbrenshim aktual që janë tre bandat fuqishme në Durrës, Vlorë, Elbasan, Tiranë. Qarë bërë i nderuar minister? Shifë se qarë bërë. Nuk ka të ardhme Shqipëria me këto banda dhe kriminela që zotë në Shqipëri. Pra ne populli të bashkohet për vetën e vetë dhe për interesat e veta. Shumë e drejtë. Falenderoj shumë edhe për telefonatën, duroj një fundjavë të mbarë, mi presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Te Kjodi. Po, po. Flasë nga Thëmona Gërish. Po. Po ime për emisionin. Faleminderit. Për në ardhin nga kini një mu bëm në këtë emision, po prapë kallët tona nuk pomarojnë. Edhe, unë kam një problem së prënësie, se zikata dhe përgoria kërës, unë se rëllas një tërgjidhjet. Edhe, komë si ju japë një numër telefoni, edhe në që se kënë në gazetarë, ju për në fosë kërë janë. Po, qëfar problemi konkretisht me pronër? Më kanë grabit fërësërisht. Kur, sa vite ka? Edhe tesh, unë i kam gjitha dokumentat. Po, zhikota e përgjia vetëm shtu me zvarisin. Në kuptoj. Që jabi numër telefoni edhe... Po, ju kontaktojmë ne pas emisionit, zëtë. Ju kontaktojmë ne pas emisionit. Falenderoj shumë për telefonatën, do të mirë presim të radhës. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po një këtë emisionin të ujë. Faleminderit. Nga telefononi? Po një përshtypje i parafurt, jo kjo pa tjetër. Nga telefononi, zotri? Nga Laçi. Po. Dhe në rinjëra të ndetim të fjallë. Po. Këtë gjerisa në timi të bindur, që një apal është kriminale, ne kemë përfundohar. Të më zonë si Kjodi, për menimin tim, edhe dhe gjithësisë të në rrimë për në kafe, rrimë më shokë, gjatët majtë, të në kriminola,
kriminele nga të liberisha dheri 100 grama. O janë kriminele të inkriminu me gjukata për përshinë, veti kanë vojë, veti kanë strollu për të mullu vire të gjithë pasurisë komtare. Dhe është për të arkesh, ishte dhe buri vjetër. Dhe fletë me gjuhën e lullit e të salës, o po del tjetër e fletë me të edit e po e të ilgjerit. Tupi i molosët a shqiptarë që më brojnë këtë klitë të rëzishme politike që në agarra sot është 27-28. Falenderit. Falenderit edhe unë për telefonatën, mirë dëgjofshim. Mi presim një tjetër telefonuës e këto moment. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Kam disa punë që kam marrë. Gjithë të vërje. Nga telefononi? Gjithë të banga. Ta së të qojnë. Gjithë ekonomia Shqipërisë në nënkryet e ministrin e financeve. Ke parasysh edhe ai papagalli i librazhit e i... edhe këj polci manja, këj tjetëri, këtë kjo është një pan, këtë duhet luftu nesër, në të zdo mënyrë, me zdo mjetë. Që ku edhe të gdeshën këtu për para, të të dhe të shkatrejnë nesër. Jo, pash. Presim telefonat e radhës, alo, për shëndetje. Shëndetje? Për shëndetje, zotëri, nga telefononi? Nga Durrësi. Po. A, të leo, e shkon kjo punë më bëjë dhe shumë. Si shkon kjo punë, si do të qajmë këtë nuk e tim. Unë po them një diçka me një qelë, do të vonoj një qikë, po të lutem shumë dhe gjo. Nësë vonoj shumë, se? Jo shumë. Dhe gjo, në 91-shin, kur u kryu Partia Demokratike, kam shkuar me gjitha Zemajdarin në zyren e Sali Berishës. Aty takuam Kolet Stopadhin, që ka vdekur sot dhe dje. Me keqardhje po themi që ka qenë njeri shumë i përgatitur. Aty kam pasë lamurin shqiptar që ishte vënë, i përkullur mbi fotografin e një femre e cila nuk i kishte shërbyen popullit shqiptar as pak, Shqipëris as pak. Edhe e sa shkollet, si e shkjo punë mërë, neve po presim që shikojmë një diçka të mirë, po shikojmë një që shkë fotografi. Po sa, i ndodhe kratë me i fjallë. Dhe shme thanë që s'kishe që të bëjmë më. Po nuk ishte një burë shqiptar, si Smail Qemali, po Skenderbeu, që ta vinë me i fjallë të fotografi dhe i ta mullë shqiptar aty. Po sa, i ndodhe prapë kratë. U pa kjo punë. E i thasha Zemajdari, ta zemë thashë. Kjo se është e knaqë me fare. Ne po presim që në hapet drita për para, thashtë, po neve po në mbyllën sytë. Zhurë. Po, qa të bëjmë sa? Shu po vjen kjo punë? Shu po vjen dhe shu po vazhdojnë edhe sot e kësaj dite? Nuk e di mërë bëjë dhe utë, kur do qikojmë një dritë? Kur do që qikosh prishje, shkatrim, vjedhje? Neve në kanë qoroditur për ta 28 vjetë, nuk e dim se ku të shkojë. Mjerë me i fjallë të popullë që ka zënë. Ky që ka metur këtë popullë me i fjallë ka metur një treta e popullë shqiptarë ma. Se dy të tretët ka nikur, ka ndalë jashtë. U do që të shikosh, do shikosh shatrat të shkomtarizuar, të betur me i fjallë si mos më keqë. U do që të shkosh dhe qytete tani, lagjet e qyteteve, po që komentarizojnë, po hikin jashtë. Nuk e dim se që bëjnë. Këta pislike që kanë vje dhe kanë grabitur, tani kanë filluar që të bëjnë dhe ate që nuk të mërmëndja. Banda. Banda kontra bandave. Banda kontra pushtetit. Dhe tani në kanë që orientuar fare. Nuk e dim se që të bëjnë. Të lutem falë se të vënova në qikë. Jo, s'ka përmë, thashtë të sa të vënove, po kaqë. Falem deri gjithë mirat dhe mi presim të radhës. Alo, mi më gjithë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jasë nga Durrësi. Po. Jam një nga ta rruje që kemi rruje gjukatën atë i gjukatën dhe përvërinë e Durrësi. Po. Ta një ki për atysh, ne e kemi rruje të nga i 150.000 plekse vjetra, ta një përfat njëre ka që dhe 200.000 edhe vjetra, edhe një gjokohë mërë në përgërërisë ka një përgërët gatshëm.
Qa po ai ka i shkreti polisi ka në gjenë në burg, a i polisi, të polisi, të rrëdhje nate. Ju keni punuar më përpara, nuk punoni aktualisht të kjo prokurori? Jo, tani nuk punoj më atë firmë, jam e firmë tjetër, për fatë njërë kam fëtu se me të ndët kishën fatin ati parit që kanë gjenë brenda. Edhe unë kërkëj pikë pari, që unë kam mërë, kam bërë shërbim ati. Përse nuk të reguat për shkatë në prokurori gatshëm? Se nuk shikën kamrat e hyrje daljete. Në më thënë ka prokurorët gatshëm edhe gjatorëve të natës? Ajo ka ndodhë gjatorëve të natës, kom bërë shërbim gjatorëve të natës. Po pra, do më thënë... A që ka prokurorët që rrëgun ka, që të jetë prokurorët të gatshëm. Ja, kuptoj. E treta, përse nuk kanë shkuet të kontrolojnë direkt moment të kanë të zvarritën punët, a me qëllim, sikur ka ndodhë me punët e ligës bankave që u vodhen, e nuk rrëjt e shkreta në kishtek njagun, se katër kishtek njagun t'in pas në bisedjetët, e qëta bosëm, ata me vra dekara, me vra katë. A një këtu fritet gjithka, nuk e bë korupcioni, polici shkret në 150.000 dhe këme 200.000, të rëzika sigurime si të në bë. Një dhe rëzika e robave, në i majnë firma, që janë këto firma fantazën, që gjithë janë gjithë me deputetët e me skrytarët e partive. A të në fritet, njëra i shkret i polic që kanë gjithë në burkë. E sa të shkrinë më sati me këtë sistem të timi. Jerë për ndjerë shumë për... Një pyetje, para se të largoni, a ka pasur probleme... Më të gjon pak? Para sa vitesh keni qenju në punë? Para 2-3 vitesh kam punuatit. Ka pasur këshu problematika në... Gjatë asaj kohë? Problemet të gatshëm ka pasur praktikisht. Problematika në kuptimin që ka pasur tentativa për të hyrë brenda për... Po ajo nuk është prej, edhe hekër e të brapa, që të kënë prej hekër e të kënë prej në hekër e të mrendit. A i ka në ndisht dhe të katër orë ka në i të mrenda në tjekë. Ne kuptoj. Ka në katë katërt, e dhe në katë parë, janë gjithë dhe kamra. Gjithë ato probleme ka ati, nuk ka problem nga të ka problem vetëm të kënë nga të mrendit. Të falenderoj shumë për telefonatën, gjithë mirat dhe një fundi avë të mbare dhe për ju, mi përsim të ladhës, alo, mirëmëngjes. Jodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gjas nga në stacion elektrik në Poqem, ju ka marrë dhe para 10 vitësh. Po. Jemi 35 punonjës që kemi 19 muaj që punojmë dhe nuk dihet se kush është që të na paguaj neve. Jemi në stacion elektrikë dhe stacion pompimi ujë. S'keni marrë asnjë lek? Nuk, 19 muaj pa marrë asnjë lek. Se për kë punojmë, se kësh punojmë nuk merret vesh. Nuk na përgjigjet asnjë. Kemi vajtur edhe në ministri, ministri nuk na pret. Kemi vemi këtej në ndërmarja na u përsenaja që tashi e shkësuer pyllis energji. Dhe aty na kanë bërë ca kontrata që në 12 mars. Po kush ju mori në punë, tani aty ju? Ore, unë tu kam 38 vjetë. Po pra, edhe nuk e dini... Kam qënë a 80-80-a. Dhe tashi kemi 2015, nga korriku 2015-ës, deri në tetor 2016-ës nuk na pagoj njeri. E mori një firmë, një besosulla, kuzinën, në pagoj rreth 13 muaj. Gjelën ato 14 muaj. Tani kemi marrë në ndorin e 2017-ës dheri në ka dhe 1.300.000 lek. Për këtë peju muaj në ka dhe 300.000 lek. Nuk dim që po bëhet. Do të lutemi shumë, sepse edhe neve kemi fëmijë, kemi përdushyre, kemi borxhe, kemi edhe energjinë papaguar. A keni lënë numrin e telefonit kur folim bashkë në fundit? Numrin e telefonit unë lash edhe para 10 ditës dhe nuk mu interesua njeri. Ju ka marrë njeri në telefon apo jo? Ju ka marrë njeri në telefon apo jo? Jo. Sigur? Nuk më ka marrë njeri në telefon. Ja kuptoj. Oke, mi lërni dhe një numër e telefonit, se flasun pas emisionit. Dakor. Lërni dhe një numër e telefonit dhe diskutoni pas emisionit me kolegët. Falendore për telefonatën, mi presim të radhës, alo, mi mëgjes. Mi mëgjes. Mi mëgjes. O që po bëhet bre këto dinë, me këto? Po ja, bre që do bëhet. Gjithë të provija në mes të tukësit. Gjithë të ajore, kjo nuk është parë të njërë, more. Nuk është parë edhe në 97-a, q
u bebë, shu jo të prekuroria. Njerëzit, ku të gjojnë prekuror, dridhen prekuror. Unë përvendime s'kam patur atë problem, po prekurorin e ndjej si një gjithë, një jetë rende që të fut. Jo frikë, po të më ligjin dhe trego ligjin. Që nuk me e deshme, por edhe në kam policët, në kësa privat që janë, unë e të janë policët, merë një punëtor që pa punë e fut atje ky, të jetë, ore, i kjeri më këto, të jetë më të vjetë të vjetë ka, këto shoqatë dhe që policëve privat të pronarë, jo, jo shoqatë të pronarë më, në këta safet njitë se të meralë, në të qekë që kanë të gjithë ne e Shqipërisë më, marim policë një dhe në shumë, ju japin, i faturojnë, i deklarojnë, ku ju japin nga 300.000 lekë, ju japin nga 150.000 lekë, i tjera të ufejnë ka. Ta marë shtetit në të letë, letë i këpese kam në sumë nga të këti i shtetet më sumë pushë, gjepat në të gjyre parterave që jam për partera ka. Tërë këta, sa fest e ka shumë, gjithër tu. E ta marë vetë, të qeveria, ta marë vetë, policia, e ta sajnë banë për një sigur. Po jo me këta në policia. Kam faja ju, sa ju shale gjithë, aj buke dhe 50.000 për tjerë të vetë. O këta që mbushin, edhe këto nuk kanë dozën duke, shturma e të vidhët prekuroria në Durrës, edhe ku, mundu me së qytetit, nuk e dim se si eshtë, nuk të të merës. E kuptoj. Faleminderit, si gjithë mirë, dhe i presim të telefonat e radhës nëse kemi, po alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Nga telefononi, zotri? Nga Vlora. Po? Klodi jeni? Po, Klodi janë. Me më gjithë e këtë di urime për nësionin. Ju flasë nga Bishani Vlorës. Po? E komuna, ishë komune në Vosela, me gjithë. Ore, po, te inë e po, u kënaqi me këtë parlament e po, si dalin qarra dhe qaplina, fatje, bëjnë humor. Po mire, po pse në ngrije këta deputetët, u kemi dhënë votën. Të opozitës me fjallë, të ngrinë të qajnë halë e tona burë, i kam dhe në votën. Nuk kam kanalizim para shpisë, bytëm, besoni një vërshit të bimë, bytëm, në aranë shpisë në kështia. Nuk kemi një kanalë, po, nuk po kërkojmë gjithë tjetër. Këtë të ngrinë, ata ngrinë ati, sikur na u hapë bargune për humore dhe atyre dje. Humore shikojmë në parodisë e Vlorës, apo të shkurë dhe dhe. Qa bëjnë dhe shua, bu? Kallën me popin e burë, qa do bëjmë, jemi bërë që t'iki me gjithmon që nuk jetohet më. Nuk jenë ngrijet, a i thotaj, hajte thotaj, protestojmë, da shi thotaj, të heqim që një mua tani thotaj. Qa bëjnë këta këshua, burë? Bële, qysh të vej këj halë, burë, dhe shumë të bëja, ka vatë ku s'mbajt mëndë. Qartë. Me gjitha të, ata nuk pjesin për në evla. Dhe, në zjenim atë kukin tonë, qa do bëjmë? E kuptoj. Mirë. Të falenderoj gjithë mirat. Mirë presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, Klodi, jure, për emisioni. Faleminderit. Morë, Klodi, kemi shumë qesim me këte protesta dhe bëhet mërë bukë. Unë, kjo protest që janë shte organizume nga partijë, kjo nuk ka mënësi që tjetë paqësore. Nuk duhet të arrem dhe duhet me ndojt para se munis me shku në protest 21 janari. Nanat, babat, motrat, vlezit, të mendojnë kur të nisin njerëzit e vetë për me shku në protest. Kjo protest me qinë nuk organizohet nga sindikatat, nuk ka mundësi që tjetë paqësore. Ishala dëshërën që tjetë paqësore. Po me këto motive që janë, kështu me një gjallë mund duket se nuk ka mundësi që tjetë paqësore. Falemdej. Të falemdoj edhe unë për telefonatë, mjë dëgjofshim, më presim të radhës, alo, mjëmëgjes. Mjëmëgjes. Po. Ndoqa me vëmendje leximin e gazetave të përditshme që dha aty vetë tash në emisionin e mëngjesit. Prisja që të dëgjoja në një kronik në ngjarja e 24 majit kur umblos kongresi për mediat që u përkujtua dje në përmet që vajtën nga Memalia, nga Tepelena, nga Gjirokastra, përmeti po e po, edhe nuk pas asnjë kronik të shkruar në gazetat. Më vjen shumë keqë. Ajo ka qenë një ngjarje shumë e rëndësishme për popullin shqiptar, pavarësisht që pinjollët e bashkëpunëtorëve të pushtusit nuk duan ta pranojnë, dhe unë nuk prisja që të shkrysh asë në gazetën 55, nuk prisja të shkrysh asë në Rinitje Demokratike,
po prisja që në një gazetat e tjera të bëjsh një kronik. Nuk e di, përse nuk është bërë kronik? Bëjnë kronika se bëjnë debate në një bashki, bëjnë debate në, vën, në një vënd tjetër dhe nuk bëjnë një kronik për një ngjarje të rëndësishme historike. Drejt. Faleminderit. Okej, faleminderit dhe ju për telefonatën dhe për shqetësimin që përcollët. Më presim të radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Unë duhet një të bunë një të shqetësimin, ma ka mundësi me në shpikue. Po? E të para të kam ty, e të para të punës. Ka dhe nga zeta një për falin e pensionistëve. Qa ka fali e një? Që ka falë do pensiona të vitër. Njështë të dyta, kjo prokuroria e Durësit, po që po vjetën të me ditës, mora. Për 3.000 leka Shtëtburgja denuja, ka teke e prokuroria vjetët, atër për përshitojnë, mërë, shabë për shumë. Që punë pensiona, ati zonë, që do të shmetojnë. Nuk e kam të gjumë mirë gazetën tje. E kuptoj. Okej, faleminderit shumë për telefonatën. Duhet të pyetur për këtë çështje, gjithsesi interesoni edhe sa i përket artikullit në gazetë. Mi presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë, zotrin nga telefononi. Nga Durrësi. Po. Dëgjoj më së ditë në vëmendje dhe përshëndes stacionin tuaj. Faleminderit. Jam shumë i kujdesshëm për situatën që po kalem neve. Unë që ditëm e duhet i bëjë thirrje gjithë njerëzve të ndeshëm, gjithë shqiptarëve që mendojnë të drejtën e këtij vendi. Është e habitshme që ne edhe këtu në Shqipëri ka 101.000 arsye për të bërë protest. Po jo të tillë protesta që bëjnë politika. Mjaftoj bëjmë një analizë. Sot gjukata kushtetuese është me 3 veta. Prokuroria e kupton edhe këtu në qytetin e Durrësit jema gjatë se parë natë. Imagjinoje ti e gjithë prokuroria edhe gjukatat, njerëz të korruptuar se nuk mund të thënë që janë gjithë, janë alate të kësaj opozite. Edhe kështu ju drejtohem gjithë njerëzve ndeshëm që mos jenë kaq naivë. Edhe të bëjnë protesta në favor të politikës. Se do tjetë një... Do hecim shumë hapa mrapa. Ne bolë hecim në 97, hecim dhe 10 vjetë tjera mrapa. Tani nuk du të hecim në tepër mrapa. Si më të bëjë protest? Si më të bëjë protest, më të zotri? Këto politikanë që dhej tani vetëm e kanë destabilizu këtë vend dhe nuk kanë dhënë asë të lojshpe sa asë njëherë. Si më të bëjë protest? Sali Berisha... apo Monika Kryemalli që i shoqë president vetë opozit edhe ndarë frejnë në i karvat. Kusha hakte morë shqiptarë? Kusha beson kësaj logike? Edhe ne të shkojmë edhe brojmë, edhe qa brojmë pasurit e atyre, ato djenë frit për vete edhe kanë të durojmë të bëdë reforma në drejtësi. Se nërështë këto që bëjë zhurmë këtë ko, janë pikërish këto që kanë frit nga reforma në drejtësi. Edhe unë për vete më vjen keq që ne shqiptarët jemi të akumuluar në masë rëmujëve. Duhet jemi naiv, duhet të kuptojmë e shumë shpet e mund të ngrejmi në protestat kundër kësaj politike në përgjithësi. Po jo që ne të mbrojmë politikën në këto momente. Pjesa më rrezikshme e këtij vendi. E kuptoj. Okej, falenderoj edhe unë për telefonatën, mirë dëgjofshim, i presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje. Nga telefononi? Unë jem një qytetar nga Tirana. Po. Edhe do të flas pak për orë. Çfarë proteste duam këta në këtë opozitë tash? Unë nuk e kuptoj. A dëgjon? Të dëgjoj. Po, çfarë proteste duam këta opozitës? Unë nuk e di çfarë proteste bën Monika Kryemalli më e Lulsim Basha. Unë kam diçka tjetër, edhe për ju mediat. Doli në këtë problemi mjëllë, që a i shqiptarët,
poli, do të ishte mirë për kafshët. Si nuk ne edhe ju me, si media, se ne ma shumë me politikë nuk merim halë dhe poplit. Ko shta që su ngritëm? Që të meri, për shumë, doli këj mjëllë, se nuk e boni problemë, këj mjëllë që doli i cilësis të reve, i kadrë, që ishe. Pa tjetër, në gjitha media du bo problemë. Po, bo problemë, po, ma shumë në për media televizive, në për këto, në rëbjesion që jabin këto analise, darin këtë gjusit, merin për probleme drogës. A tu se është bo nami me, o, droga, droga këtu ka qenë, këtu është, këtu ka përgjel drogës, nuk ka përgjel dhe droga. Droga është, droga në përdoj gjithë bota, edhe ka vazhduar, ka për të vazhduar. Nga e emision, e media, do të nga e emision për mjëllën, si është kune mjëllit. Do më që ka daj njëllë që si zdobët, që ke ha pobli, për ushimet, daj në për drogën, se në edhe i kejti nga drogën, se u mollë drogë dhe u bon amë, do. Rama nuk e di ka problemet e veta dhej, pra ma për këto, që thot juve për kazana, ta ma ato që dalin në për tredot, ta ma kazana. Jo, a i në fakt du t'i thot poplit kazan që nuk delin protest, po? Jo, nese ma. Jo, poplit nuk i thot kazan, e mirë. Nuk i thot kazan, aji, do ma, i thot, nuk po pra, sepse... Mos u keq më thot. Jo, i thot, më fal. A i thot media kazan se media i nxjerr skandalit, kështu që... Mire ka i? Po, e ka shumë njëse, unë s'po të... Po, dakor. Keni emision që e boni të përbukurit. Ska lidi, unë jam pjesë e medjes, dhe më thonë edhe. Ato analisët që dalin, atët më e një problem që është për pobën, mos beren, përshin, e lagu se lagu, doli me drogë, doli pa drogë, e kape apo se kape. Dhe, beli një, që është një, ato analisët dhe për këto televizionet tjera, vetëm bulalli që në gjë. Ajo është përgjësi e tyre. Nuk bënë estrada. Tani mos bënë i kote ekspertin. A ikim me telefonat tjetër se këtu në vendin tonë bënë ekspert gjithë ata që nuk janë ekspert. Dhe flasin, pa e pra e tani. Ikim me telefonat e radhës, lutem. Oke, ikim me telefonat e radhës. U e kisha për ju bënë i ekspert, që mos bënë i ekspert për një fush që nuk ja keni den. Meroni me ato që keni. Mi presi telefonat e radhës, alo për shtetje. Alo. Nëse flas pak për këto proteste të zëbot, po. nesë. Po. Sa kanë lujtë me nështë, për dërë se gjithë opionit, e gjithë të qishë nga mrapa, gjithë dhe manikën. Po manikë e me majtë se e gjafës, që po bënë lojë gërësha me po më të. Ka kanë të rukë të me. Ta bëjt proteste për bërë pronë të tënë, për të vrasit, për që janë dhejtë që kanë mytë në për kofinë, për ta horë të qenë, më të. Për ne i bëjtë të proteste, për të bëjtë të vete, për të bëjtë të mështin në miting, mështin në burg. E po të vishka mra, pas i dele, mështin e. Që duhet po të vishka mra, mështin e me, për s'ka po të vishka bukë me hangë, s'ka punë, s'ka minoritetës, atë dalin bën, proteste dhe dalin vetë sindikatët. Sindikatët e këzin kalaj dhe fundë burg. A i zbeli e si herë për me qene popë, për kërkes e popë, kur në ullë për në vinë qmimet. I përda e dhe nuk e di këtu janë pasatari Amerikanë pa Europianë, ata fejnë gjionë më pa që bëjnë të mështë. A të dalin të arë, të dalin e dhe të në pëthesme, të i këthim mërëshme, të të horës, të i ka prukës i bërgadi për hunë është të tonët, të e komunistë të gjithme, nga i pare dhe këtë e këtë punit. Në nga i që... E këptaj. Të po e komunistë i papë. A ka që kisha. Falenderoj për telefonatën. Mirë dëgjofshemi. Presim të radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zoti Çodi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të kam thonë dhe je kryeministri hallëve tona po. Me rrog gazetari. Shumë me fjalë thaj. Po, se durimin tat nuk ka shans ta ketë kush. Ka, më ka. Sepse ta fillosh në orën 5 mesit. Me të kuqin, me të bardh, me kthesa. Na japi leksion dhe për mediat, që s'ja kanë dhe idejnë. Ti do të mësh një pension për vështirësi. Thuaj edhe njërë ta të gjojnë. Ti do të mësh një pension për vështirësi. Atëherë ka të në valim, unë jam një verbër. Po. Dhe në 2005 nuk kemi marë legët të papambetëmëra që në kanë borgë shteti që kemi fitu me zvetënim gjyëgji. Legët e dritëve të në i do, legët e ujtit në i do.
tani aktualisht është përmirësuar situata të paktën? Situata është... Po. Të kalosh veti pesti me një invaliditet të verbër. Këte duhet që faqen njerëzit aty këtë revizori, si që dalin disa pensionist, disa hadëgji. Po këtu për metër parë plegjikët, verbrët, pensionistët dhe ata që mojnë për kratë sociale, e kuptoj. Edhe qeveritarën tonë në kanë gati sa për të në vuhë halkën edhe në tërhegjën si den vetë. Mm-hmm. Të rritë e soqme kanë mojnë rrugët e Evropës. Kuptoj. Të falenderoj, po pa tjetër. Të falenderoj shumë për telefonatën, duroj gjithë mirat. Mi presin të radhës, alo? Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes, nga telefonon. Ju përshëndes për emisionin. Falenderoj. Po. Desa të socia, kjo protesta që po bëhet tani që po organizohen Partia Demokratike, është në momentet më kritike për Shqipërinë, për shqiptarët me zi presin të aprovohet ligji për futur... Kush është më kritike? Është më kritike protesta apo PD-ja? Moment kritik. Pra, protesta që po bëhet tani në këtë moment. E kuptova. Shumë e vështirë për shqiptarët që me zi presin të futen në Bashkim Evropian. Po. Partia Demokratike nuk fuqizohet, që po më shumë sfrmohet. Se populli është në pritje për negociata, për hapje negociatave. Kjo ndikon keq për në gjithë në tërë botën, jo vetëm në Evropën. E kuptoj. Prandaj në këto momente kritike Shqipëria duhet më shumë se kur të bashkohet, të japin mendimet e veta për ato që kanë bërë dhe ato që s'kan bërë do bëhen. Qeveria, normale që zëjbej. Prandaj, do soqa që kjo protest tani dhe Monika Kryemadhi që bën këtë bëgaf, për shumë ka dhim. Po duhet bashkohet i të Shqipëria dhe në që të futemi Bashkim Evropian për negociatat. Dhe doja të falenderoja dhe Bashkinë Roskovecit për organizimin që u bë dje përmet, isha e vetë bashkinë që në triufoj. Qoj gjitha të buzat nga tërë zona e bashkisë. Do të falenderoj zonjën e ato kryetarën e bashkisë dhe kryetarën e Partisë Socialiste. Okej, ne do të kalojmë publicitet, jemi shumë vonë, u bë këtu tani propagandë dhe çështje fushate. Nuk është politike, kjo është të thjesht kështu. Po, fare. Publicitet kemi pas pak. Tim të drejtë për drejtë në vijnë programit Hora Juaj dhe për sot do të qëndrojnë deri në orën 7:30 me komunikimin e drejtë për drejtë me qytetarët në dy numrat e telefonit 069-670-24 dhe 04-23-44-720. Mirëmëngjes telefonata. Alo. Kemi? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirë se erdhët. Nga Saranda, ju shëndesim. Po. Nuk e di tani vetëm për procesin, atë protestën për ditën e shtunë. Më vjen shumë keq në faktin që ose ne do çojmë të tërë dhe të protestojmë, kjo do të thotë se ne nuk duam të futemi në Evropë. Tani është momenti që neve nuk duhet të flasim fare, ta kalojmë këtë të gjithë së bashku, të majtë dhe të djatë, edhe të jemi si një trup i vetëm, edhe ta miratojmë të gjithë. Çështja pun të çojmë nëse për protestë, çdo tregoj kjo. E kuptojmë. Një pja grua së mirë. Po, puna është se kjo është minus për vëndit tonë. Minus për vëndit tonë. Po, dy herë thatë mesajë. Mirë, si do qëtë, falenderit. Falenderit. Vare si e kuptojmë, si e kuptojmë. Dakor, se cili ka. Duhet të shojmë nëse pa tjetër, duhet të vemi atje të protestojmë. Të tregojmë tamam ignorancën tonë që jemi tamam shqiptarë që ne nuk duam të futem në Evropë. E kuptova. Okej. Okay. Të falenderoj. Falenderoj shumë për telefonatën, mirë dëgjofshëm. Mi presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lodhi. Mirëmëngjes. Urime për misionin tuaj, njëkohësisht ju falenderoj juve si gazetar, jo të gjithë gazetarët, një pjesë gazetarëve, sepse ju jeni për krah popullit të varfër, ju jeni ata që zbuloni të fshehtat e politikës, ju jeni ata që zbuloni korupcionin qeveritar, krimin qeveritar, apo politik. Mund për përshtypje, Klodi në djali i Sul Bufatit edhe Fatmir Gjafaj që ka dhe krah për krah diktatorit Hoxha, kur janë në postet më të nësishme këti veni, kur bënë që mos për instalimin për gjithë shekullit të diktaturës proletariatit, edhe sot u dhiqen si shpëtimtar dhe demokraci. Kanë turp këta mor, kanë moral këta mor, kanë cip këta mor, kanë mor moral këta mor, qajnë mor këta.
kur Fatmir Gjafa në zgjedhjet e 2011-s ku zgjodh këta bashkia me diferencë vogël vota kë zoti Basa, po sinqerisht u zgjodh me ato diferencë vogël dhe zoti Gjafa i kalonte në për tarasën e policive me zvarritje e zgërdhinte dhe dhëmbët drejt KQZ-s për të sulmuar KQZ-t në atë kohë. Do në tarasës policis, në përkokat e policis, në kokën e bartë të tijë dhe zgërdit e dhe dhamët. Këtu nuk kanë turpë. Klodi nuk kanë turpë këta. Këto nuk kanë maral morë. Mirë popull i varfër. Kufton të do në qeverisë ne? Do silmë nga një planet tjetër? Apo do mërë dhejtë nga Europa? Këtu do i gjejmë në ato që na u dhejtë dhe direktorin ekonomin të anë. Këtu, po ne kanë faj unë për vete, sinqerisht e them, kanë faj shumë analistët, opinionistët, apo dhe historiantët dhe gjithë me radhë, po sidomos analistët që për analitikën, që nuk bëjnë diferencën në mes qeverive që kaluan, nuk du të mbroj askën, zoti Klodi, askën nuk du të mbroj, unë du të mbroj vetëm të drejten, po këtu e drejta ose pa drejtësi në Shqipëri, sepse ne, jo se s'pati korupcion në qeverisë e Berisha, jo se nuk pati korupcion, pati sa du korupcion, po korupcion pati, po drita i sakatërohën. Korupcion pati, po difikim rrugat dhe pensione që jenë të prekme. Korupcion pati, po rrugë e kumbit. Korupcion pati, po heqe e vizave. Korupcion pati, po Shqipëria, sa do e bej kantinë ndërtimja dhe vërtet aftu do. Po këtu Klodi, këtu kanë faje gjithë, intelektual shqiptarë. Që nuk pafën në një, unë më bënë përshqipin dhe sa telefonus, që fqasë lartë dhe po që të bënë protest. Më po këta kanë moral këto telefonus që fqasë lartë dhe po të post. Po jo, mërë, jo protest, që duhet të fkojnë protest. Por unë jënë mate, duke parë që vrisë e këtëra të 4-5 viteve, në vjekesht të them, si që në vjekesht të them, por këtu jo protest, por këtu do të armatoset një populli tanë gjithë Shqipëri, edhe të vazhdoj lufta civile të ngellet drejtësia që të ngellet drejtësia e liri dhe drejta. Se kështu ka vetë puna, se ne, telefonusit, ne flasëm lartë e posti mas shefit, po nuk godasëm ne kokrën e të keqes, që kokrën e të keqes është mafiozi Edi Rama me sujtë në ti, edhe pota me këtë povë të vafër, ku ka hizëndim në ekonomike, dhe pak ndim që karake që e mërë këtë povë të vafër, edhe va ka heqate, edhe shkone va jetë patër që i ka vënë votën, një pjesë marën 20.000 lekt vjetra, 20.000 lekt vjetra që karake që nuk e pas asë i kile krip, edhe shkone va jetë 80.000 lekt vjetrave ato që ka votu për ta, okay, që a bëhet tu. Ju lëm hapësirë edhe të tjerëve, e kuptova mesazhin. Po, për ta mbyllur. Edhe një herë për ta përhunduar. Po. Të mfali, thënë. Ju bëj thirrje të gjithëve që të mblidhen në protest për të demonstruar ato të këqijat e këtij vendi që na kanë bllokosur. Gjithëmirat. Faleminderit. Fypresim telefonosin e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, zotri. Mirëmëngjes. Duhet bëj një pyetje, po është si retorike. Nga telefononi. E njeh makinën e plehut ti, makinën e plehut që mlel pleherat. Nga telefononi, u zotri. Unë telefonoj nga Tirana. Po. Është një makinë plehut, që quhet kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, që mendon se rren edhe ndërkombëtar, siç rren çdo ditë popullin. Po të kishte Shmim gjinës për rrenën. Ikim. Po atë diskotim që e do të të kjo. Oke. Kjo e Dirana. Kalem të telefonat e radhës. Alo, për shëndetje. Ani të regoni pak etikë se jeni, keni ju dëgjojnë fëmijët tuaj, dëgjojnë prindrit tanë e tjere tjere. Për shëndetje, zotri. Mirëmëngjes, nga telefononi. Nga Dirana, po mirë ditor, jam po shes në Dirana. Po, mirë se erdhët. Pa në jashteri, po jam këtu në shqitu. Po. Te, më bërë përshqipë, unë një gjova rasisht, ju, më kënë shqiju, dhe gjaj, marë herë edhe një dy herë tjera. Po. Po, protesta, unë, protesta nuk diskutohet, ja, nuk e do të bëhatë, se s'banë të protesta, se një popull se s'protestan, së është popull. Normal. Dhejta dhe veta. Marë përshqipë e shumë mentaliteti disa dhe, se duke të gjikoj, në fakt se nuk është dhe dhe ime të gjikoj asë njëri, të gjiku. Por përshqipja se thonë nuk protestë, se ditit protestë, si banë thamë Shqipni, si banë Shqipni, si banë mjekur të protestohet. Jo, ka një që, ku jetoni ju jashtë vendit? Ku jetoni Itali.
Sa përqind e protestave i ka organizuar partit politike dhe i kanë thirrur qytetarën protest në Itali? Ata hipokritë që më përmendin tonë Shqipni. Dakor, dakor, po them që të krasojmë protestat në vendin tonë me protestat në Itali. Kam përshtypje që protestat janë pakta që i kanë thirrur partit politike në Shqipëri. Po them protestën nesër, po them dhe protestat para 7 viteve që organizonte Partia Socialiste. Unë jam punë dhe ju jeni punë, sigurisht. Normal. Pakica shqiptare është në punë. Ashtë i përgëzit flitit për sindikatën Shqipni. Në që se do kishtë pa punëve, dakor që do të kishtë shumis të referirë sindikatë. Dakor, më po, kur u bë çështja për armët kimike, nuk i ngritja sindikata as shoqatat pavarur. Nese, gjithse, jo, doja të bëjnë një lloj paralelizmi për të parë se sa afër jemi me Italinë dhe sa mbrapa jemi kuptimin edhe të qasjes qytetare. Po, për senare dhe të drejtoha ma të një zëtërive, pa i shikua si herë, se gjithë kur kam mendimin e ti. Po, edhe kjo që thonë ju mendimi ju e shkëshu që mosu kompleksoni. Po, unë që në Itali, duke hangë dhe akë me familjen të ime. Edhe duke folë që gjëja e nacionalizmin të ema, ke vajësysh, sepse kur jemi shpatë hormoni, s'ka në nacionalist, s'ka hanë fishta, Gjerber Kaval dhe Barko Jemë, si përbidi s'ka në më... Gjëzë s'ke bakën plot, s'ka në nacionalizm. E kuptoj. Me djalin të ime, thotë babi, thotë, s'ka shumë të fëtë për Shqipnin, dhe për e për vetet, e, më thotë, Shqipnin jam, thotë, djalin, djalin ka një ndje, thotë, unë jam, unë shqiptar, thotë, po, në një vend, thotë, kërë ministri i manëshëm, thotë, djalin, ha, 16 vjeç, thotë, kërë ministri i manëshëm, thotë, merë me drogë, me trafik droge, ai nuk është dajnë, pa një shmi. Nuk mund të shkojmë në Europë, zotë një, nuk mund të shkojmë në Europë me mentalitetin që kemi na. Me popullin që kemi na. Ashtë pa kësi që ne agoma diskutojmë që duhet të futim në Europë si të bëjmë protesta. Europë për të stonë që ditë, për hodet e veta. Po, është në krizë për vete, thua. Po, përshatë që më hapet e këtë, në gjelin Europë. E dira ma thutë na, dhe Europë në si politikë, kurse kur nuk në shtrimosim për negociatët, do të ka fajnë opozitë. Ma shantë të mundohë, shantë të mundohë, shantë të mundohë, shantë të mundohë, Ama kështu ka shkuar gjithmonë po thuaj. Po jo, nuk e kam nuk është politike. Po s'ka lidhje, jo, asnjë, aq un pak neve. A fatkeqësi mos e di, un fëmijë në shkollë, shkojnë sikur kam shkuar në Bërbalta, merr vesh. A fatkeqësi, a është çani veli kemi. Nuk jemi nuk mund të rasojmë, nuk krasojmë Europën, po s'mund. Po absolutisht. Ne shoqëroj kufti më zonë. Unë dhe falenderoj si media. Falenderoj edhe unë shumë. Aspa, unë nuk mund të shikoj ju në ashtë njërë, nuk kam mundësi, por nuk mund të thamë se keni ba funksion dhe qëvërisë. Keni ba pak, du të bani ma shumë. Qartë me qartë. Për hollë ikon, a këpëtën këmë gjerë. Gjithmonë ka bënë për përmirësi. Faj medje, qa faj medje, ju du të bani sa ma shumë. Problematika ka, por tani ti quash faj, më duke dhe të pruar, por gjithë se si, dhe më thënë se cili ka, ju thatë, ka mendimet e vetë personale për gjithë shka që thonë. Po pra. Rënsish më është që gjithë më shumë të bashkëpunojmë me njëri tjetërin për të mirën e vendit. Kjo është shumë e thjesht, po e vështirë për të praktikuar. E vjolla, unë do bashkë thire gjithë njëzve, jo dashnorë politikës, dashnorë halën veta, e problemet veta, jo dashnorë politikës. Po shumë e drejtë. Kjo është gjitha. Falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj një fundjavë të mbarë. Më presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga Fushbulqiza jo flasim. Po. Keni një emision shumë të mirë, për këtu në dëgjem njëzë zdo ditë, flasin këtë. Jo drogë, jo Sejmir Tahiri, jo Gëndrafa, jo X-i, jo Y-i. Ne nuk ne interesën ato, ne interesën vetëm problemet familjare dhe halët tonë. Nuk na interesën problemet e tyre, flasin kopë dhe ne të zhidhin problemet tonë, nuk ka si ne, jo të zhidhin problemet e tyre dhe ne kemi halë, nuk kemi punë partishtu njëmi fushatë elektorale dhe du të themë që dalë të edhe kjo gjykate e lartë i besire që ka 5 vjetë rrje pezulluar fare dhe nuk vepranë. I bëjë sire që të ndirë sa më para bleje fletësiren këte i dërgojë fletësiren dhe të danim gjyqë se ne imi shumë keqë këto. Nuk po zhejmë asë një lukë zidhje tjetër. Se të pakën prandaj lutë edhe emisionit tua që gazetarëve të pakën vetëm të verifikon një përgjant tjetër se nuk ke e drejtësi asë shtetë, asë polici, asë gjënë fare. Kuptoj. Në të kërkum nga ju vetëm për një drejtësi, vetëm me e verifiku. Dhe ne do të jetojmë të lirë dhe të qetë si gjithë njerëzit, se këtu Turqisë ku banim, ne vetëm toka ime është bërë tokë shtetit. Ne asë një tokë tjetër. Jeni në proces gjyqësor? Nuk jo dëgjova? Jeni në proces gjyqësor, thëmë për këtë?
Nuk e di, prap në bezani keq nuk jam. Po, okay, okay, mirë. Falenderoj për telefonatën. Zonjë, të uroj gjithë mirat, mirë presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Iliri nga Tirana. Ku jemi like? Ç'kemi? Mirë. Sa ke vull? Nëse sa thon këta, mos kujtojnë që ju them gjithve kështu. Ne njihemi, prandaj them like se, okay. Që të shmangim telefonatën tjetër, thos se i fole ashtu. Kam një problem me plotit e shi me këto zyrën e punës e burë dhe. Kemi të shi edhe me mori dokument pa punësie, që jemi pa punë. Po pra, ngritë edhe herën e kaluar, nuk e ke marrë akoma, ha? Jo, nuk të japin. Po si, pse nuk të japin? Nuk të registru, jam registru aty këto, diku këtu poshë që shko për dhe pëzari. Edhe, më ka registru, dhe të pusim punë, thamu. Merë, më dhani i numëri me ili me fjallë, Qa punë e boti, qa punë ajo mekanikë, jo drejqërtoni, qova i mejla që i gjojët me hymë punë. Edhe nuk me apin këtote që zhërë në këte vërdetimin, se më duhet për qonin për shkollë, se këmë qonin në Itali, duhet me botë sa dokumenta, o këtë sa të ardhura kemi, sa të ardhura s'kemi. Pra ti kërkon vërdetimin e papunësis, që je i papunë? Vërdetimin e papunësis, më burat. Edhe ku ku meret kjo të zhërë punës apo gjendje civile? Se kam idenë. Po mi, qëfar të thotë kur shkon atje? Nuk të jabin, po. Po pse? Kemi venën punën e, po keni taftë, atër që thotë e diramën. Kemi punë, po futu punë, që i me leke, që i me leke. Po mi, ma jepë se më duhet, dhe për qështje vërdetësia, në skaridi. Ate po e ma shteti italion, që s'ka vini vërdetim, pa punë, që nuk duhet, asë nuk mora asistenës, asë nuk mora zi gjokë të në shtetit. Nuk e di si të vepojme, nuk shkori i zhjo, jo, po nuk t'jap. Keni atë punojtë aty, e punojtë aty. Mimim, me që se dhe unë kam druar telefon dhe nuk ta kam akoma numrin, që që po përfitoj dy rastet. Po nuk të takoj aty unë, për e dhe nga bërshet e më. Po mimim, okej, dakord. Vini dita aty. Dakord, më mirë. E kom me të shime në qeshore, kom më praj që... Okej, ashtu bëj, se i edhe afer. Vini dita aty, bëjmë në një gjorë, në tip... Me uran që aty uti, se të bëjmë. Mirë, mirë e lirë, pa tjetër, të falenderoj për telefonatën. Shëndet gjithë mirat. Mi presim telefonatën e radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Nena. Përshëndetje. Përshëndetje. Gjona, në Elbasani jam. Po. Jam një qytetare me shumë halë, me shumë probleme me qeveri. Si vjen turptit Mileti që thot te pane, a ka turpi ma i matë? Ai stopi, a kush e nëzori pajtimen, duke marrë lek, nëzori kriminellet, po këshu ka vepru dhe me vantin, nëzori kriminellin pa dalë në gjyqë. Me gjitha te, u kap me fakte, e ne që voj punë. A ka ma turp, kush e bëri ta? A bëri drejtësia shqiptale? Fillon punë prapë. A bani drejtësia shqiptale të keqe nana? Turpi dytë. Kjo e du si du t'ishe nërit poplë që thot parti. U vodën prona të gjithë, ato provat, që të bëjmë ne të shi? Ka turpi ma i masë, jo të njën, po të mëllën me qepena e me zyra, vetëm gazetarë të i rujzotit të rinë aty vërdalë të shofin te. Pa me i bajësire këti poplë, jo të heqin, po të gjenë të të heqin, mos të veshin fustane që pjane. Po ta tërhekin dvarke që nana, ate e dirama, sajmi tahiri, gjithnuri, gjithë kriminele, se ka dhe përsëra burat mira. Burat mirë? Ka shumë burat mira, nuk po themi se janë komunisë. Burat dhe të mira? Ka dhe burat mira. Po. Po përja shtukë të i herë e kam zi Elbasanin. Bërë me qazim se dinin që ka ban namin Elbasan, i ka ban gjithë dyqanët, i ka ban vetat. Gjithë trotuarin e ka zanë për vandrin e vetë. A ka turp me i matë mërbjë? E guptaj, Ka turp me i matë. Nuk ka marë katë Elbasani, shite giza në rrugët, vështyjet e bimë cërkat ke giza. Hajde shikoni, a mërë gjithë marë kata. Që të përnë në Elbasan dhe? Ne kishëm Elbasani në bachën e lule, po u shqit që e diramaj. Dali nga zetare të qikë të shofin. Gjithë tregu, a ba 2.000 lekë bileta, qave i meret 500, qave i meret 2.000, pa biletë, pa gjërë. Tregu rri gjithë bulmeti rri nëllë të që nana, edhe giza, ulini, kjetën shqitët poshtë. Qa e bështin ka stile bimë bulmet. Pra na jam nanë të nëreti masë i vogërë, të gjithë, edhe ato që janë të majtë, të nëretë të shofin të pisfuk që a ba, po të them për Elbasanin, po i ka shumë që Elbasanin. Marim i lachet me të shime pare se kjo fësht e kjo fësht. Në beturina di në Shqipria bjër. Nuk imi shëru për imi ba ma keq. E guptova. A najtë bjër nana më farë që jam e rëpërtume. Ska përbjër. Në dojmë një shi sa të mëmne që
të gjithë salmonele, vetëm tëre të shkërbate të pushta, në fa për fjallorin për dutit të rekë dba. Okej, okay, më mire mbyllim... Më mire mbyllim se kushe ditë që do në thua është më, mi presim telefonat e radhës, alo për shëndetje. Për shëndetje. Mirë se erdhët. Mirë, një gjë. Po. Po mirë më... Kote dhe së me esu më i thjarë, që është e rapaj që flasë me ju. Po, nga telefononi ju? Tu nga Tirana. Po. Jam bëngshe të retë, i kom kalu gjithë regjimet të gjithë baje. Në dhe më po regjimet të posës e kë, vëllaj nuk ka pakime i herë. Po sire ka që nuk e shef kë i gjadë i që qa kë popullë e ashu. Si qa bo kë më njërë? Qunet e mirë, gjithi ka fut në përburgje, edhe gjithi në të hikë bja shtetit. Këtu, kënë njëllë vetë mosha mesme dhe mosha tretë. To të rritë që po rritën gjithë menojnë si e si të hikin e të bëjnë njënën tjetër. Në kuptonë. Po qa bojë tu me këtë verme, po ka që popullë fri ka cakë pasirë pasirëme, duhet në nërit gjithë me shkullë atë nuk di, nuk ka epitet e emër që ti veja ati gjatë, se talët me në gjithë ditë në televizor, talët me këtë popull, kupton, ne duhet i mojnë gjithë në 120 hajdutën i jena që jonë atje, gjithë duhet të rishën zvarë në përmilet, të bëhet që është bënë Singapore, që është bënë Singapore, që u rrethu parlamenti i varën gjysma tjetër burgin përjetëshëm, ja sekuestron gjitha qyke edhe këtë të dashurat ja konë sekuestru edhe janë fut njerëzit që e meritojnë pun me CD edhe e konë firmos korupcion dënim e vdekje firmos e këtu edhe me dënimin vet po talen këta me këtë njerëzit s'kon buk me hëngër e këto vinë venjë gjoba në për shpia në për elektrik në për ushqime në për karburante në për rrug gjithane gjoba ne ndihemi sa dalim nga shpia me mjes, ndihemi të degenerum. Se janë bëjmë lëjë maskari, që shlejt e gjonët me këtë popull, ka shu. Ka arë koha me thonë qohë e nderogja, pak të ndihemi o gjithë i sëj. Po qa e nderogja mërë hikua i plerë njerë. Po na doli këtë klysh i këtit, shikoj që në parlament. Shikoj që kemi Gramoz Ruqin. Bohet Gramoz Ruqi aty? Ne vazhdojmë jemi komunista, popull komunista koma. Ky, qa është ky ministri mençëm, se nuk du me dalë në politikë, po dhe ky hetusi e ndërogjës ka qenë. Vazhdojmë fëmijët aty në jonë atje, gjithë komplet, pa preshtit. Nuk kom që të thema tepër, jam shumë indignum, vjen keqë. Kuptoj. Jemi popull që kemi vujtë edhe po vujtë vjetëmon, po mirë ju tritë, që gjdo e ishti pa i këta gjaketet e vjetra. Falenderoj shumë për telefonatin. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë mirat. Mi presim telefonat në radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje zoti Klodi. Përshëndetje. Nga telefononi? Nga Lucian Flas. Po. Do përshëndesja për këtë emisionin dhe këtë inqetësi absolute. Faleminderit. Jam jo 2-3 herë që të marr telefon për të ndjek ngjeshën njerëz. Shumë faleminderit. Të admiroj me gjithë zemër për këtë inqetësi që ke. Do të kemi ja dy gjëra. Unë e këte popullin tonë e ti edhe unë bëjt pjesë popullë gjëmë edhe ti. Po normal. Po, abitëm, dalin këtua në kohën në të gjitha drejtime në anën tjera, në anët të tjera. Masa na i thunë që mos dalin protest, se do vema shu. Këtu janë gjithë ekonomia, flasin gjithë për ekonomi, s'kemi këtu, s'kemi atu. Edhe ishe drejta, se këshu isha jo punane. Tani thë mos dalin protest, se organizojnë partit politike. Po tani, ku janë se një të këtë, s'ka? Atëherë një organizator, një partij do dali, për shumë që ta dori dhe. Ti shkojnë lamë për pesë, hadhe se të përkraj që një atë. Kur zhip unë e sapë, më sanaj, kur zhip për vota, më sërë shkojnë alternativa që ke toleranda në kështë. Po jo më zalim protest, në kush të flasin aty në televizatë të ti, më zalim protest, të të ngrijem protest, dhe të ngjerin ujtën e zi, o zoti Kloti, se kërë ministrë jonë, që në të zdo vendi vetëm unë visit me Shetjane e përse. Në të rëgojë që ishte rasi i vjetëre. Nuk ishte rasi i vjetëre, jo, se në ka të tena, nuk ishte rasi i vjetëre. Me gjithë e te, këtoti që popu, unë përnaj për temën e nga që mos i këtëm, dy të rëgjë. Mos dalim protestën, do ishtin këto Evropa në këti.
O, po nuk vete Shqipëria në Evropë, jere, jo. Jo, jo, se të marrësh 20.000, marrësh 20.000 lek pension, 70.000 lek pension, dhe jo ishë në Evropë tje. Po s'ke shantin e unë, jetoja edhe në Suedi, në Suedi e... Ande kam tjene dhe di. Po që a thuti, po të shkullin për i gjeme, dhvogull të shkull, si një kata dhe me dhe. Jo, partit politike, që a thuti, s'ne, partit politike, dhe vedhe ku ben fushatare. Kur ben fushat, nuk ndihem partit politike. Këtu këne, s'ka si një kata, të dalin partit, të rrëzën, ma se na ishi kote në tyvat, kush ishi mirë, jeve votën, kush nuk ishi mirë, ma se jeve votën. Normal, po më po. Të përshëndes, kote. Bo, dhe kështu, falendore dhe unë shumë për telefonatë, mirë dhe gjofshëm, i presim të radhë, salu mi më gjesë. Alo. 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 Përshëndetje, nga telefononi. Okej, okay. Alo, përshëndetje. Mi më gjesë, zotëri, nga telefononi. Ali Plazi. Po, mirë se erdhe. Po të ditë me këto politikanë, por qa banë shohet, qa banë shohet, vjetë, vjetët serve i prokurorisë, vjetët dokumentet prokurorisë. Po qa banë me këtë vendurë, dojë, në keni frikë, në kanë të përruë, burë. Qa me banë, këtë, ku të keni besin të kushë? Po të me gjithë nëse më të ta frimë, të pi për thëmë, të ti herën detë, ta komunistë. Na tërprunë, nuk kemi shkojt asë për fmit, asë për gjanë. Nuk shkojmë në spital me pagesh, shkojmë në shkolla me pagesh. Gjithë gjyra mëllër. Qa bëndë, më, qa bëndë. Unë të nga frasë nga libra që gjithë ka punojt atë mesaj që rinë Itali, punojnë në ne, marim paka tejo, qa bëndë. Kush kontrolën të? Ja, kuptoj. Kontrolloni shitin, hajde ishte, ajde, në rritë në mitë mëse, po që e remë këtë informacion që gjitha. Jo. Shësak. Në stumbin, firma Bajrami e ka bërë lumin, e ka të rësu kretë qatë lumit. Me zilës, me rinerte, qa bëhat? Ja guptoj. Qa bëhat? Ku janë, ku është tëjde, ku është? Vëtëm bëjnë të afinë me popën i përzjevin ata që marrën aty në... Me publikun të gjoja. Unë se kuptoj, unë vjenë të pëshirë që përrikëm me këtë. Përshëndes. Falendore shumë për telefonatë, mirë të gjofshin, të përpresim një tjetër telefonu si të komend. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes, dhe Kloti. Mi mëgjes. Ore, po, si i ku kjoj arrestuaj e të tek gjukata e Vlorës, se unë kam bërë një 150 gjyqe aty, si i ku kjoj, si u shtoj ministrit prendit këj arrestori, se këta po kërkojnë të arrestojnë 20 bandat dhe 4 familje që i ka deklaruar ambasadori Amerikanë. Si u iku këtë këtëre? Shush! Këta po kërkojnë të kapin tjerë, se po mbajnë do të taj që kanë kapur. Që di kapin tjerë këta? Po. Këtjerë po bedhin e ne, dhe të krenojnë, hanë e pinë për qesë. Si i këtë? Si do të lukë të korupcionin ka? Nja 7-8 kokë i një une, e si prekini me dorë. E kam bërti, u kam se në rëpëse si arreston. Jo, akoma s'kemi prova. Ja, këta prekurorë, vetët, si ka mund t'i hyri i brëmën prekurorie? Shku i gjithja t'gudzime i hyri i brëmën prekurorie të Durësile? Qa që? A i prekurori, për ku ka shansë të hyri në shpintime njëri pa djeni, pa bashkëpunim? Ku ka? Ku ka shansë brejnë nej për bashkëpunim rrugët është? Si ka mundësi që një ministrë rendi do lufto ka korupcioni dhe krimi dhe kriministri? Se kriministri do ta shkëpus këtë pjesë. Kriministri ka filluar të ashtiti dhe logarizenjen, ka filluar partit, po dalin, po bëjnë takime, po që farë kanë bërë këta kretar partit socialiste, këta që mbështesin një 10-15 veta po 20 veta. Se vjetë në këtë kohë ishte një, filloj një fushat. Filloj në damë, birra palek da. E, mjellë palek. Birrat i kam me foto, unë gjambo. Për në punë e shqit. Do dajnë birra si vjeta, se të luftojnë korupcionin e. Klodi? E një më supjus. Nuk ta bëjnë pjotën tyja. Ja, okej, dakor. Nuk ta bëjnë tyja, o a bëjnë tyja. Prende, po them.
Se unë përpres, jam përpres, fillojnë me, me të funda bira. Se pata fatin e mirë jetë gjëmë. Okay. Isham dhe vëzhgu sa fat gjatë. Edhe, unë përshpesojnë gjëmë. Okay. Qikojnë të randaj. Faleminderit këtë të falendroj. Edhe në 96.7 MHz në Radio Ora News. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nga telefononi. Po, po, flasa për djenin e këtyre protestave që i bëjnë ta politikanë tam. Po, nga telefononi, ju. Nga Durrësi, nga Durrësi. Po. Edhe i bëjnë dhirje që asë njëri mos të shkoj, sepse, po i qojnë poplin për gjatë vendje, dhe dëshmorët të mund në mesë që janë dëskje, të da e ndryu për interesat e veta, asë njëri mos të shkoj, të kërkoj në hapin e negociatave që popull të ikin nga të gjaktiras të të gjithë politikës janë, sepse janë nësuar që të majnë pushtetin, dhe të mbajnë popullin sklavër, sklavër, komunistë, të janë të gjithë të gjithë anës politikës, në popullin asë njëri mos të vejë ku gërien këta me njëri tjetërin, por të hapin negociatat, të hapin negociatat, të shporën nga të gjaktiras të gjithë që janë, të gjithë që janë, sepse nuk janë asë njëri dhe asë tjetëri për hazët, por grijen gjatë në njëjë tjetërin dhe brenda për brenda, brenda për brenda, qëndron një situatë tepër dhe nërlikuar. Ku e duan popin sklav, dhe vetë janë bërë në 4 parë shpi, me 5 parë shpi, ata mbështetësit dhe këta që kërkojnë zonë, ti ki kjo anë, të zi kjo anë, dhe brenda për brenda është komplet ajo dora e atyre që bëjnë popin sklav. Që kanë bërë dhe për e bëjnë sklav, të klotin. Dhe unë, se më të që ku ngrien këta, po hajti ngrieni për këte, ose pra të, asë për njeri mos ngrien, të ngrien vetë, e të bjen dëshmor vetë me njeri tjetin atje. Po, a bajti dhe të vend, se për të vrar njeri tjetin ngrien. Nuk ngrien për poplin, jo. Ta arroj poplin. Dhe një tjetër dhe të doja. Kur ky që sot të komogari tjetri, që hajde futu ti të futi grupi ju në brenda. Po, pëse s'pranon këtë ta futi përgatimet e ti, grupi ti brenda. Sa që janë sot në opozit, ose kjo që janë sot, pëse nuk fusin do të njëri tjetrin, se pëse nuk i dorëzohen njëri tjetrit, e reha popullit. Ja kuptova. E ha popullit i klodi, popullit pra ne i kanë gjelur shu, e se ka talen. Okay, ule pak zërin, të lutem, televizorës e të radios. Po. Okay, nëse keni mbaruar, po. Dhe e fundit, dhe kur këta thënë ndriu ti, hajde këte dhe hajde ande ta, një që hape negociatat, ta bëjnë një gjumurdi që ta shikoj opinioni, dhe bi prapë në kurizën e popullit bjen. Shku që, mas njëri mos të të gjëj politikanë, saj, të heqi vizë, dhe se nuk e këzistojnë, dhe dalë një vizë tjetër, nuk e këzistojnë për alegjinta. Dhe asë njëri mos të ngrijet të merët me këta loj forma, shma asë njëri të vazhdojnë hapin e negociatave dhe mos të besojnë të asë njëri fare, unë besoj të vota jashtë, t'ikin të shqiptarët, t'ikin, mos të kënë me besim të këta, të se ma shtrojnë që gjithë, të ngrijet moni të ngrijuni, beoni të shmërësët për pasurin e saja. Ja të nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë shqiptarë këtë, po ngrijet një palë simpatizantës të vrasit palën tjetër. Kushe jep një mendim, asë, mos ngrijet asë njëri fare, unë nuk besoj asë, unë në diku besoj, dhe se hapi negociatet dhe tiki, mos të shohë me ku këta bëjnë kështu se në ranëzirë jetën, i këti të dhi unë, dhe brenda për brenda, është ajo lojdore që të bënë disabilitetin kështu, i që akët disë gjerat. Ja, kjo është. E kuptova. Në falë shumë të bëjmë një beset dhe falim dhe. Pa problem, falenderoj shumë për telefonatën dhe të urojnë një ditë mbarë. Mi presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Por po këtu në Shqipëri, ja bërë të gjithë analista, ja bërë gjithë politikan,
Po kush do punojnë këtu një të që të merët vesh një këtu? Këtu s'merë njëzën e punë, vetëm klasim. Mushin ka venet, edhe flasin negociatat, politika, korupcion, i gjati, i shkutri, dhe dhe ore qa bëhet, të dhënë Shqipëri. Njësit nuk i kthejnë punës, po merëm vetëm e politike dhe do të bëhen, të kryministrë do të bëhen të nuk. Pra ndaj kjo popull, jo që nuk bëhet edhe këtë ndërtoj një jetën e tyre të lumë të këtë i kthejnë punës, po këta ngele për kafenet edhe vetëm e politikë. Ta shti, që kërkon kjo popull ndër? Pra ndaj të shi edhe medjet. Ta shi nuk përthem se medjet kanë do t'i kanë fajnë të tëre. Po e bej një propagandë me flet njëtë një ignorant mund të atëm. Edhe medjet ta shi e bej një propagandë dhe ngrejnë se kur aji është kamaruar në universitetet në New York në Francë e ku do. Pra dhe që të ndajnë gjerat edhe me dhe të ndajnë me këta që flasin, edhe me këta politikan që kanë marë pushtetin me, jo me dhunë, po me droge, me të tëra gjerat, edhe të ashtina komandojnë aty, i popullë, popullë i povuan. Kështu që këta edhin, do bëjnë, qa do bëjnë protesta, do bëjnë do demonstrata, qa do bëjnë e i basha? Aje nuk ishe në qeveri ka qko, qa beri? Aja e shyti këtë popullë me Sali Berishën, ajo partijë demokratikë. Jo se këta të ashtë i po bëjnë e diqka. Ama këta janë për popullin, pak. Edhe ato rrugë i bari Sali u gjithë ashtë i ka ndarë jashtë standartit. Ta ashtë janë letë e popullit. Edhe këtë shikojnë, këto shikojnë popullin, mos merët jo e gjatë, jo e shkutri, jo ky pari. Ta ne edhe mos rritë për kafenere dhe ka mushë dhe bëjnë propagandë dhe ku do dalim si masë fisët që kanë edhe mbroj fisët, qa jemi në këtu? E kuptoj. 2 milion popull nuk bëhan do të bukë. Ka këto kishë... Oke, të falendroj. Të falendroj shumë për telefonatë dhe të urojnë një ditë më marë. Mi presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, nga telefononi? Nga Tirana. Po. Për pare se të them halin tim, ose halat e një, dhe që them, unë kam që herë që kam shkruajtur në didhe me situatën në Shqipëri. Si kur të pague kriminellet, sadistat, shkatrimtarët, armisht, serbet, grekët, gjithë pague, këtoj e urdo miliarda euro shkatronë në Shqipërin, zotë këshën bërë atë që i kanë bërë këto politika e këtyre 28 ditëve Shqipërisë. Aish kesh kanë punuar ose kanë shkatruar, aqë keqë kanë shkatruar, se për të punuar s'kanë punuar asë një. Nërsa për problemin tim, unë përsëri prapo nga të kryu, kam një problem që po vazhdojmë prej 2 vitesh. Me kanë bërë një padrejtësi të madhe në bashkëpunim polici, prokurori, kriminel të rrugës. Për çfarë? Në lidhe me një biznes që kam patur. Po. Nuk duhet merren me pronësin, duhet merren vetëm me veprimet e policisë dhe të prokurorisë. Sepse pronësien, në fakt, ishte aty veçanërisht e kanë çuar në gjykatën penale për të më dënuar mua, kur në kohë që unë nuk kam bërë asnjë vepër penale, por kjo është stisje dhe sigurisht kur e bën policia dhe e bën prokuroria dhe gjykata në të udhë po shkon, sepse jam në proces. Por nuk duhet merren me pronësin. Ajo është në vazhdim. Duhet merrem me veprimet e prokurorisë dhe të policisë. E kuptoj. Kam bërë 3 kallëzime penale ndaj veprave penale që kanë kryer persona të hapur dhe kanë pranuar që kanë kryer çarje muri, vjedhjen e pasurive, hyrjen në dhunë në biznes, dhunimin tim, tentativën për marrje peng, gjitha këto i kam denancuar dhe me fakte, me dokumente dhe me pamje. Ndërsa prokurori pas 7 muaj që la edhe murin hapur, që 7 muaj e la murin hapur kriminelleve që këshin hapur murin, që këshin vjetë pasurit e mi e 200 milion lek, që kishet gjithë jetën time, plus mos me hymë për para, sepse kjo është krimi e rallës që kanë bërë ndaj jetës time. Dhe ku e fundin, pas 7 muaj është, kur i shkova në takimin e vetën që kanë bërë me prokurorin, i tash, zotëri, më kanë myllur dyqanin me dhunë policia, unë nuk me e me... Unë merë me ka apo s'ka vepër penale, nuk merë me këtimin tënë. Ndërsa, në pas 7 muesh, jo vetëm që i ktheu pronën dikut që s'osh pronar,
i ktheu bisnesin tim që jam unë me pretendimi që kthimin e sendeve të sekuestruar, kur këto sende të sekuestruar më kanë marrë mua. Dhe ktheu pronën që sa ka të në tagrin e vetë prokurori. Prokurori dhe policia, OPG-ja, janë bashkëpunëtorë në krim dhe kërkojnë që ato që kanë krimin që kanë bërë vetë, dhe nuk merren as me tre kallëzimet e mia, nuk merren as me vjedhjet e pasurisë time, po merren me pensione nga më të ndryshme derke dëshmitarët, dhe nuk më lejojnë as të nxjerr as dëshmitar, para asnjë as dokumenta. Nuk më lejon gjyqtari në sallë gjyqje të flas, do të nxjerrë jashtë, je pandehur, je kështu, do të tmerrshme. Unë nuk e di ku mund ta gjej këtë, sepse sigurisht unë vi tek ju për të thënë problemin që du ta bëj publike. Po nëse do të ju do të më lënë edhe ju, unë do të gjej mënyra tjera pastaj, se unë nuk i fal as sot as OPG-n, as prokurorin, nuk i fal për krimet që kanë bërë. Do të kërkoj me ligj, në të kundërt pastaj do të bëj gjithçka për të mbrojtur dinjitetin tim, pasurinë time dhe jetën time. E kuptoj. Prandaj, nëse do të jetë mundur, a mund të tas me gazetar të emisionit tuaj? Po patjetër, na lini numrin e telefonit tek regjia. Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë dëgjoshëm, i presim të radhës. Alo, përshëndetje. Faleminderit. Mirëser, mirëmëngjes. Tirana fres. Po. Mendoj që jam në vëmendje një situatë të javë në parë, dhe më shumë përshtypje se si këto protestat po janë kaq bajate, sepse fitet me ultimatume, fitet me presione të mëdha që çfarë do bëhet. Dhe ato kanë si fushë kasaponi, dhe zbat asgjë. Dhe nuk kanë asnjë efekt, domethënë u ka dalë boja këtyre lloj protestave. Po mua më bën përshtypje gazetari Dritan Hire tek ju, që një gazetar me kaq kulturë, me eksperiencë, diplomat, etj., të bëhet, themi, nxitës për protesta kodullshme. E kam dëgjuar disa herë që thotë punë e madhe se u thynë Xhaxhama, punë e madhe se u dëgjë një makinë, po fundja policia për nështë të vitet, për shtesë të vitet policia, të vras njerës, të bëjnë për leshje në rrugë, përse do venë njerësit atje, nga gjithë qytetet, do venë për protestuar, të kërkon të drejtat, për ato halë i gjithë ka këj popu, apo do venë të vriten me policinë. Qëfar do Dritan Hira të shikoj syri gjak, edhe pasaj një trajtoj aty në temës televizionit, për mua gazetar të tjilë nuk duke të tani bë në ekranet e televizionit shqiptar. Falemderit. Nese, se nuk është tamam si thonë ju, okej, gjithës e si është mendimi juaj, por nuk është tamam ashtu si thonë ju, sa dhe ne kemi gjuar, por gjithës e si, kjo është shëndrimi juaj dhe... Mirë presim. Alo, përshëndetje. Alo, telefonat e radhës, mirë mëgjes. Përshëndetje. Nga Elbasani qanë. Po. Kemi shumë shqetsime si popull. Kjeve rrjenë dhe një monë fare. Qa bëhet me popull. Ata vjedhen për vete, nuk do t'in fare për popull. Si bëhet jepë? Ku e ta një putë të një për popullin të lojë? Ta hajturë. Faleminderit. Një presim telefonat e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, nga telefononi. Ule pak zërin televizorit, lutem. Po. Mirëmëngjes. Nga telefononi, u zotri. Alo. Nga telefononi, zotri. Nga Elbasani, nga Doshkia Belës. Po, ule pak zërin televizorit dhe më dëgjoj nga telefoni. Alo. Po pra e kam ullur. Po nuk e ke ullur se unë dëgjoj vetën time në televizor, kështu që uleni dhe më dëgjoni nga telefonit, lutem. E kam ullur fare. Okej. Ikim presim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nga Kuksi, jam. Po. Dua të parafolsin. Mhm. Pra gazetarin Dritan Hira, si tha. Po mirë tani do të rrim na presim vetëm me Tiranën. Në të hrytë ujë, në pje gjakon. Do të protestojmë, e ne këtu në mirë dhunshme, jo këtu me... Në vërëm me pritë të romën e të nalë, në hrytë ujë për herë. Se 5 vetë asë një loj të investimi, asë një loj rrugë, asë një... Nuk kam qatë të më klodhje, po... Me këtëro njënë si në klodhje,
ka kalu në digital. Po. Na tani i kena vdik të tini ka 100.000 lek, me zotë i kena bon lek, me ndim e kronomin i kena morsi. Një kuptoj, një kuptoj. Si bëllot kjo punë të? Po s'di që të them, në më thënë. Të ne në nuk dhe i sa të bëjmë, bre, se kënë e blejë në atë digitali, nuk kina mund t'i me e blejë atë tjetëri. E qartë, e qartë. S'kina mund t'i, bre, kjo. Normal, normal. Po patët mund t'i, me ne e kalu prapë në tri. Në deferëm që t'a shkua më rënjusin, dhe vetëm ju e një një. Po, të falendere shumë për vlerësimin që keni për një. Gjithë mirat, edhe mi presin telefonat e radhës, alo për shnetje. Alo për shnetje. Nëse erdhë nga telefononi. A Tirana? Po. Për policinë dhe për prokurorinë këmë vrejtje shumë. E më tasë në qështje, edhe i kam bëllë prokuroria në përmjetë policinë, se kam najtë 4 muaj letrat në policinë, ka të prokurorinë në policinë, dhe si kam të hishtë neve, se kam bëllë qështje. Ka tha duhet me të mytë për me të dalë zëqë. Më që marë që është ja në shërqim, ta i vdesh ta me pas shenja lunë. Vëtë me pas kja gosë që shëtëram, e kitë letë, e kua milë përgoria. Falim derit. Falim derit edhe ju, vëzorin për shqesimi që bëtë publik, mi presim të radhës, nëse kemi. Alo, mim gjesë. Mim gjesë. Nga Lazarati telefonoj. Nga? Nga Lazarati. Po, për shnetje. Doja të ngushëlloj atë familje Korçare që ekzekutuan djalin policia dhe kush ma përgjesi për ato. Këtu shteti ka mbaruar o Klodi, ka mbaruar shumë herë. Të vidhet prokuroria, të viki tjetin nga policia, në kakavie hynë shovinistët grek dhe gëdhe flamur në vore e pirit. Në Gjirokastër, gjitha ditë para se dinte Sharlatani Rama në Grafsh. Jo flamuri grek, po flamuri vorje e pirit, që kanë bërë genocidin në Hormov, kanë theru Hormovën në vitin 1941. Kur i kanë pestin? Se jetojnë me Afrikë me familje tona, se mos vi greku prapë. Okej. Se nga presën politikanet patriarko rusë këtu në Shqipëri. Duhet në grekë këtë popullove të ashduka të si kardafinu, të ajgjë noshë. A më kuptohën të një? Po, të gjoj. Po. Prezidenti duhet, ka përgjësin më të madhe prezidenti në këtë moment dhe fajnë më të madhe aje ka që në atruje diramë në Franca. Si bashkë i bozukë me qitë me. Nuk jam në gjindje të sërën, me thëmë të flasë më, këtu se dhe në... Ajë territuar jeni. Në guptohë. Nuk shikojnë këta popu së të gjëremi nese, sot. Më më të gjërën, se cili me atë, si të themë, me atë mirakun e tia, me atë... që ka të tia, bindjën e tia, ka të majtë pankasë në dohë, thot, s'kam bukë, s'kam punë, më gënjeve, më bëre. Jo të mbërë, do më dhe në politikën. Nuk përsojnë gjena politika, mërë, dikë i kërë përsojnë politikën që ose nuk e duhen. Do rinë ditë, votajnë mos të votoj në asë, lullin asë tjetë, në asë tjetë, se cilin në gjithë për edhe tyre. E qartë. Të falendere shumë, po. Falenderoj shumë për telefonatën, sepse jemi në përfundim të emisionit, duhet ta mbyllim, këtu përfundon ora juaj edhe për ditën e sot, më është e premte data 25 maj, ne qëndruam drejt për së drejti për 2 orët në vijim, bashkë do të rritakojmë sërish në të tjera transmetime, këtu në Ora News qëndroni me ne.